I nderuari kryeministër Erdogan. Ju shpreh keqardhje që nuk po mund të gjej kohë që të takohem me ju dhe të ju dëshiroj mirëseardhjen në trojet tona të lashta dardane në Kosovë. Sigur shteti me cilin ndajmë qëndrime politike thelbësore, ju më së miri e kuptoni rëndësinë e fushatës për një politikan që garon në një vend me shprehje të lashta politike që burojnë nga mesjeta. E dini se në kësi ambienti politik lideri është fillimi dhe fundi i çdo mendimi dhe aktiviteti për partinë, dhe pa praninë e liderit partia politike nuk mund të bëj asnjë hap, e që besa nuk mund as të ekzistoj. Ne dy ndojmë shumë gjëra të përbashkëta. Qasja juaj ndaj hapësirave të gjelbëruara anë mban Turqisë e me tekst të veçantë tek Parku Gezi, qëndron në përputhje të plotë me programin e Partisë së Fortë. Ne kemi kuptuar se sa të parancishme janë hapësirat publike të gjelbëruara dhe në përputhshmëri me planin tuaj, ne konsiderojmë se atyre duhet gjetur një zgjidhje më profitabile. Jam ndier shumë keq kur këto ide përparimtare nuk gjetën mirë kuptim tek një grup marginal i delikuentëve, harangove dhe hipsterëve, të cilët nuk janë asgjë tjetër përveç se individ trushpërlar dhe të indoktrinuar në shkollat perëndimore, që me të kthyer në shtetin e tyre am i sollën në veti edhe shprehjet e tyre degeneruese, si shprehja e dashurisë përmes puthjeve apo konsumimi i substancave të dëmshme alkoolike. E gjithë kjo u maskua në petkun e vlerës së lirisë së shprehjes. Liria shprehjes merr kuptim vetëm përderisa ajo është e kontrolluar dhe është në harmoni me politika qeveritare. Kjo bëhet me qëllim të mbrojtjes së kësaj lirie e cila rrezikohet nga të gjitha anët. Andaj për ta mbrojtur atë, ne do ta ndjekim shembullin tuaj të kontrollimit sa më të madh të saj. Aty ku nuk ka kontroll, nuk mund të ketë as liri. Ajo është vetëm anarki. Liria realizohet vetëm nëpërmjet kontrollit. Duke kontrolluar dhe kështu duke mbrojtur atë, liria e shprehjes është në funksion të mbrojtjes, promovimit dhe glorifikimit të autoritetit të liderit. Kjo është edhe një pikë që na bashkon ne dy si lider. Në mënyrë që shoqëria të funksionojë si një komunitet i mbyllur organik, asaj duhet lideri i fortë dhe autoritativ si shënues i organizimit të saj të brendshëm. Unë dhe Partia Fortë jemi tërësisht të përkushtuar që ta mirëmbajmë dhe ta avancojmë statusin, autoritetin dhe glorifikimin e liderit. Por, më vjen mirë që së paku përmes kësaj letre mund t'ju uroj mirëseardhje në Kosovë e posaçërisht të uroj konsorciumin turko-francez që i ka investuar dhe menaxhon me aeroportin ndërkombëtar në mënyrë kaq të përkryer. Këtu do të theksoj aktin trimëror të Partisë Limak Lion, e cila përkundër investimit të 10 milionësh ka vendosur që të ulë qirat e objekteve dhe hapësirave tjera në aeroport në një nivel shumë të ulët se sa para koncesionimit. Me këtë veprim, Limak Lion rrezikon të punojë me humbje vetëm që kosovarët të kenë qira dhe shërbime më të lira në aeroport. Çka mund të bëjmë më shumë vëlla për vëlla? Sinqerisht besoj se Turqia dhe Kosova si dy vende vëllazërore me qeveri të forta përbëjnë një vlerë të veçantë për Bashkimin Evropian dhe me shtyrjen e integrimit ton në këtë union ku vet Evropa e jo ne dhe popujt ton. Në këtë pikë e ndihet të nevojshme që të theksoj një qendrim timin si kundër përgjigje ndaj zërave xheloz dhe qëllimkëqin që kritikojnë investimet turke në Kosovë. Ne kemi interesim të theksuar në kompani turke sepse këto kompani përqafojnë dhe kuptojnë shumë më mirë ambientin e biznesit tek ne. Kjo ndoshta sepse fjala rishfet është fjalë e përbashkët në fjalorin turk dhe atë shqiptar. Për më shumë këto kompani kuptojnë shumë më mirë politikat e punësimit të familjarëve. Kjo lidhet në mënyrë të përkryer me parimin e afarizmit për shumicën e kompanive në Kosovë, cilat janë të themeluara në baza të shëndosha familjare dhe pavarësisht qarkullimit milionësh menaxhohen kryesisht nga anëtarët e familjes. Me një fjalë, kompanitë turke na ndihmojnë dhe trasojnë rrugën që Partia Fortë ta ketë më të lehtë shrënjosjen e korrupsionit përmes legalizimit si aktivitet normalitor në vendin tonë. I nderuari kryeministër Erdogan, pranoni përshëndetjet e mia më të forta dhe mirë se keni ardhur.